Përsoj një fiturë e letë, sa i vaznje, cila duket se po shkon drejt rënjes nga kategoria. Unë për të ardhur kesh, po themi, unë shpresoj që jo, shpresoj që gjërat ndryshojnë për Vllaznin, sepse një situatë vështirë ka kaluar Tirana, po themi, jo në këtë deri në këtë fazë ishte që pak në pas sot Vllaznin. Por që unë shpresoj që edhe ju si media të bëni pak, po themi, jehon, sepse nuk mund të lehet ekipi i Vllaznis në këtë derë gjë, po themi, siç ishte të pak në siç e pas sot. Sepse po ta thashë pak më parë që ne imsu që Shkodra të furnizohet gjithë ekipet e Shqipëris, po thuj se me letar. Mos ketë letar për vetën e saj është? Këtojmë balafacime dramatike, Vllaznia Tirana, në këtë palatë sporti, kur palatë ishte imbushur, i të imbushur dhe sot kërejt ndryshe. Të kërishme, kjo është edhe që të vjen kesh, do të thëmë, Vllaznia asaj traditës, tjetë në këtë, po themi edhe, po themi si nivel loja, si nivel ekipi, po edhe si nivel shikueshmëria e ndjekjes, gjitha është për tarkesh, që shpresoj që gjërat ndryshojnë për Vllaznin, sepse e kam kalu dhe vetë me Tiranë një, po themi pak a shumë një vështirësi të tillë. Pretendimet e Tiranës? Pretendimet e Tiranës janë siç kanë qenë gjithmonë, për të qenë kampion, për të, po themi, sunuar të gjitha trofet që janë. Shpresojmë që do të arrim. Kemi kontingjentin e plot, me thënë drejtën. Kështu që edhe pak me fatin, dëmtimet mos na penalizoj, siç na penalizon vjet. Kështu që mendojmë që jemi në rrugë të duhur. Ke shikoni me rival për trofe nga skuadra? Po të themi drejtën, të gjitha janë rivale. Teuta po, se normalisht kampionë në fuqi, po Beslidha që ka hyrë këtë vit në kategori së bashku me Fierin, që janë dy, po themi, një entry në Super League, po që po tregojnë lëra të mira dhe nivel të mirë si ekip. Po gjithashtu Kamza që ka disa kohë që po themi rivalizon ekipet pretendente, siç është Teuta me Kokudion. Kështu që mendoj që nuk kanë ndonjë pretendent që është çik më mirë se sa tjetra, ndoshta me kolaudimin edhe me afrimin lojtarëve përfundimtar deri në përfundimin e ekipit do ta shohim edhe kush është më pretendent. Nëse përmendet Besidën e Lezhës, një surprizë e këndshme, Vllaznia po sfumohet, po ngrihet një skuadër veriore si skuadra lezhiane. Tash shtrirja në, po themi, gjeografi është shumë e mirë, me thënë drejtën, sepse të përhapet basketbolli dhe ne atë duam, të jemi pjesë e komunitetit basketbolli, duam që ta kemi në gjitha dikur, po themi, këto vite të fundit do të bëjë një triangulare, se po themi Tiranë, Shkodër, Durrës, kurse tani është hapur pak loja, po themi Fieri, po themi edhe Beslidha siç e përmendët ty. Shpresojmë që edhe Vllaznia patjetër të bëhet siç ka qenë gjithmonë, kështu që shumë mirë që mendojmë të paktën që shtria gjeografike është e mirë edhe basketbolli po shkon edhe në vende që më përpara nuk ka qenë. Përshëndetje. Faleminderit.